Mirë do të flasim për zhvillimet politike, ndërsa na është bashkuar në studio në këto momente drejtuesi i departamentit Brain Gain, Ekselenca në Partinë Demokratike, Andi Mustafaj. Andi, mirë se erdhe. Faleminderit mesi gjeta. Përpara se të flasim për zhvillimet politike, le të jemi sy aktivitetit më të fundit që keni bërë në kuadër të ditës botërore të rinisë, pikrisht thash për rinin dhe ta diskutojmë pasi është dhe plaga më e madhe në këto kohë e Shqipërisë për largimin e rinisë nga vendi. Ajo që vlen të theksohet është me 12 gusht pra ishte ditën ndërkombëtare e rinisë dhe në Shqipëri pati gati asnjë aktivitet politik, vetëm një aktivitet politik e bëri Partia Demokratike, dhe që kjo është një lajm i parë i mirë që Partia Demokratike për sa i përket rinisë është në vazhdim në një angazhimi të sigurt, të afatgjatë dhe me projekte inovuese që janë bërë. Ne kemi një projekt i cili quhet Selia e PD-s për te politikës. Është një projekt që kur e propozuam në fillim shumë pak kush mendonte se do e bënim, sepse ne kemi hapur dyert e selisë e Partisë Demokratike. Por si shpeshherë në Shqipëri gjërat mendohen si nuk bëhen sepse nuk propozohen. Mirëpo ne sa kemi bërë këtë propozim, me njëra është miratuar në kryetari i Partisë Demokratike Zoti Sali Berisha dhe ne kemi prej më shumë se një viti tashmë që bëjmë aktivitete të ndryshme kulturore dhe artistike ku japim mundësinë artistëve të rinj të ekspozojnë fotografi, të ekspozojnë pikturat e tyre, të kemi aktivitete me këngë ose me elemente folklorike të prehistorisë së Shqipërisë. Me 12 gusht ne hapëm një ekspozit të studentëve të Akademisë së Arteve. Është shumë e rëndësishme sepse ne shkuam dhe u tham kush dëshiron të ekspozojë, sepse si artist i ri, veçanërisht për piktoret në Shqipëri, në Tiranë nuk ka hapësirë të madhe. Mirëpo duhet të fillosh diku që të njihesh kur je artist. Dhe kultura ka një rëndësi shumë të madhe sepse kultura ka një aftësi përbashkuese për individët. Edhe ne hapëm pra dyert e selisë për këta të rinj, cilët ekspozuan mbi 30 vepra, disa skulptura, disa piktura edhe një video montazh të një vepre pa arti kontemporan në lidhje me denoncimin e zgjedhjeve të vitit 2019 dhe së fundi patëm edhe një pjesë me këngë dhe kjo është diçka që mua më gëzoi shumë dhe është simbol në vetvete sepse në tarracën e Partisë Demokratike ushtoi gjallëri, ushtoi këngë, ushtoi parinia që ishte e pranishme dhe që në farë mënyrë i bëte eko edhe pak më larg ku ishte protesta njëkohësisht e rrugës shpresës kundër arrestimit Zotit Berisha. Paralel me këtë, departamenti juaj ka dhe prezantimin e librit të punëve të mira. Për të gjithë ata që nuk e dinë, çfarë është ky projekt? Te ne jemi munduar gjithmonë këtë departament i Brengenc, sepse ne mbledhim të rinj që janë jashtë Shqipërisë, kryesisht. Ja, ideja është që si mund bëjmë që të rinj të kthehen në Shqipëri, por para se të kthehen në Shqipëri, të angazhohen njërë në politikë, sepse në qoftë se ata kthehen mas 7-8 vitesh pa lidhje me Shqipërinë, nuk do kenë një impakt të madh në Shqipëri. Por se ndërsa, në qoftë se ne i angazhojmë ata në politikë për një kohë të gjatë, mbajmë lidhjen gjallë me ta, atëherë ata duke një lidhje shpirtërore edhe shumë më të fortë me Shqipërinë. Pra si mund bëjmë ne që të shtojmë apo të pasurojmë veprimtarinë e PD-s? E gjë e parë dhe më e rëndësishme ndoshta që ishte çështja e kujtesës. Ne kemi sot një betejë të madhe perceptimi me regjimin e rilindjes, sepse regjimi i rilindjes çështë vërtetë ka një propagandë shumë të fortë, sfumuese e cila arrin të deportojë në ndërgjegjen e qytetarëve dhe të bëjë ata të harrojnë shumë gjëra. Edhe unë e pyeta veten, por ne Partia Demokratike, se ndoshta edhe ne po çmendemi, nuk e dim a kemi vërtet to arritje. Edhe ulëm ne trinjtë Partia Demokratike të departamentit Brain Gain, edhe u munduan bën pra librin e punëve të mira. Dhe padyshim ai libër tregon është një përmbledhje më saktësisht se kemi bërë shumë të detajuar, ai libri tregon që arritjet më të qëndrueshme të Republikës së Shqipërisë postkomuniste, ato që janë nuk janë vetëm fasade dhe në ilyrje pallatesh, por ata që kanë lidhje me ndërtimin e shtetit shqiptar, me ecurinë e popullit shqiptar, qoftë në Shqipëri, qoftë në rajon, kanë qenë fal Partisë Demokratike. Dhe kjo është thelbësore që të shkojë dhe të deportojë më gjithësisht pa një kundër propagandë rilindjes, sepse kjo i sjell qytetarëve demokratëve dashamirësve të opozitës një krenari, sepse tregon që ne kemi gavim. Ne kemi çfarë të tregojmë dhe kjo tregon edhe se ku mund shkojmë. Sigurisht, nuk është bërë pa gabime, sepse ka si gjën politik pa gabime, por kryesisht pjesa kryesore jona është një pjesë mbi të cilën ne duhet krenojmë dhe kur kemi një popull krenar, kemi një popull që mund shojë me vizion pozitiv për të ardhmen, sepse po të hapni dhe shpesh media nëse e keni parë, ka një negativitet shumë të madh, sigurisht edhe pra ne dhe ikin të rinjt. Ne duam të tregojmë pra një kundërshembull pozitiv, një krenari që na jap një vizion më të mirë për Shqipërinë dhe një Shqipëri ku ne shqiptarët jetojmë te dhe jo jashtë saj.